Është te Teuta dhe në një super form. Marku, përshëndetje, mirëmbrëma. Albion, mirëmbrëma. Përshëndetje, mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën dhe i përshëndet të gjithë dhuarit. Po, po, gjë. Urime përfitore, një ndeshje shumë e bukur spektakolare e Teutës, që arriti të marri 3 pikë dhe për ballë Tiranës, e cila është protokore e kampionatit tonë. Shumë faleminderit, ishte një fitore shumë e rëndësishme për ne si ekip dhe i përgëzoi gjithë çunat e ekipit. Ajo që mbet qefi, kur shkon fundore tani, pason dhe sakt, e bën mirë kamarierin në krah, e alçon atyre në tabaka. Kur ishte te Partizani, ishte një ndër elementet që e kishte problem, bëje shumë kilometra, vrapoje shumë, ishte piston, në fund nuk ishte saksin e duhur, nduket ndurës e ke arritur një lloj pjekurie, saksie, vetëm profesor Zhupa mund ma saksoj këtë. Qa është kjo që ndodhë, Zhupa? Se shikoj Marku në shumë erë më i saksë. Ajo është orientimi hapsirë ko, ajo teknikën e ka të mirë, këshu që basa edhe është pjesë besimi, se nga njerë mënyra se si lo skuatra, i kryon më shumë hapsirë për dalë në kra, edhe mi gjitha, pasimi pasaj është, mendoj që është një virtyt i lojtarit, që e shikon hapsirë edhe kundërshtarin, po qoftë edhe. Albioni t'i është rritur nivelli besimit ke vetë-vetë. Ok, vetë-vetë. Ndeshjet me kontaren, ndeshjet me partizanin, e kanë rritur në vjetë, që është bërë lojtarit tjekur. Albion, sa vjetë je, fix? 22. Pa 22, pa nga vashteni në kafuja 22 nuk ishe... Ka fuja 35. Po, pjekuria që vjen të aman, vjen mas mushë 24 vjetë. Qa ndohë, sepse e futëm në skaner, e morëm për intervjisë e futëm të specialistët në skaner. Jo, unë kam punuar me Albion e përshëndes, është një djallë shëmbullor, një futbolist, do me dhenë që punon një zakoni shumë mirë, në stërvitje, stërvitje të shumë, ashtu që the dhe ti është fjallë pak, edhe shumë punëtor, gjë që i ka shërbyrë shumë ekipit të utës, dhe është një nga lojtarët kryesorë të këti ekipi. E punon jashtë akuni shumë i kraun, kurse në pjesën teknike të pjesa e finalizimit e krosimeve, besoj se e ka ndimua shumë bledarot. Albion, qa ju tha Edi Martini në fushim ndeshjes që pjesën e dytë ju shkelqyet? Po, presori ka pas gjithmonë besim të ne që nga momenti i parë që ka ardhur, edhe në fushim ndeshjes në tha tjeshtë i epshim një marsh më tepër, dhe a i kishte besim 100% që ne du të afitoni më të ndeshje. Albion, Teuta matematikisht i ka gjitha mundësit edhe për një vënd në Europë, edhe Kupa, tha Edi Martini, nuk kam baruar është ndeshja e dytë. Po, matematikisht ne i kemi mundësit për të futur në Europë edhe me antë kampionatit, po mundohemi të vlerësojmë që ndeshje maksimalisht, japim maksimumit, futboli është tjilë që ka momente që nuk del ashtu si që mendohet, por do të mundohemi deri në momentin e fundit. Kupa, si që ka thënë dhe profesor Martini, që nuk kam baruar akoma, pasi jemi loj. Kemi parë ndeshje që janë këthyër në nivellet larta edhe në kampionat shqiptar që ka pas këthesa. Pavarësisht që nuk është e thjeshtë. Absolutisht, sepse janë tre gola diferencë dhe Tirana ka një ekip mirë. Realisht ka një ekip mirë. Si ndihesh në Durrës, Albion? Po, në Durrës ndihem shumë mirë, me thënë drejten, ekipi është një ekip shumë i qetë, te kam thënë edhe herë tjetër në emisionin tënë që mund tjetë një ndër ekipet më të qeta në superiore, në ekipet e superiores. Gjithë që unat janë ndihem të mirë, të afrushëm, kemi arritur gjemë një gjutë për bashkë. Ok, janë e kulibrat e trajneri presidenti, asambeliu, naturisht gjithë atmosfera që kryohet dhe gjithmonë gjithka është fair play. Ke një ndër? Që të luash? Ndër që të luaj e kam që të luaj në një ekip madhë në Europë, edhe pa dyshim ndra me madhë gjithë futbolisti shqiptar është komtare. Unë patë mirësisht e kam bërë një ndeshje mitësore, shpesoj që të bëjë dhe një ndeshë zyrtare. Po, mirë, dakord, përse, tani Hysaj nuk do lujtë rjetën në komtarë në mbrësit djatë, ja këshu, do vinë generata të reja, do t'i zëvëndsojnë, do vinë aty, do luajnë me ekipin komtarë, po naturisht duhet shumë stërvitje, sepse unë kam gjuar që në klubet europiane ikin orën 9 dhe vinë 5 mazdite ka stërvitje. Ja, së kur janë punë.
Është e vërtet, është e vërtet. Stërvitem shumë, por edhe unë mundohem stërvitem shumë. Bën stërvitje individuale vetë? Po stërvitem individualisht me trajner personal për të stërvitur ushtrime me topin, mundohem edhe nga ana fizike stërvitem me trajner përgatitjen atletik që kemi tek Teuta, duke pyetur se çfarë do të bëj ekstra përveç stërvitjes. Okej, okay, ka ndonjë pyetje sepse do e mbyllim. Albion Partizani apo Tirana në derbi? Jo me kije. Kush mendon ti se fiton? Un jam për Partizani. Okej, okay, e morë përgjigjen. Albion, ta pyesim pak se tek Teuta besojnë që mund të marrin një bilet për në kompeticionet europiane, por nëse e shohim kampionatin dhe klasifikimin, kë mendon dhe cili është kundërshtari që mund të lini më lehtë pas, Laçi apo Vllaznia? Në thëmë drejtën, të dyja janë ekipe shumë të forta. Laçi është një ekip që ka treguar ndër vite që është pjesëmarrëse dhe ka qenë në këto vitet e fundit pjesëmarrëse në Europë. Vllaznia është ekip që e ka nisur pretendent për kampion këtë sezon, ka një ekip shumë të mirë dhe dyja janë vështira, por mendoj që Vllaznia mund të lënë pas Vllaznin. Më kollaj se Laçi. Mirë, falenderojmë për këtë lidhje. Albion, ishte kënaqësi, shpresojmë që të bësh mirë në këtë fund sezoni, sepse dukesh në top form. Albion, faleminderit dhe urojmë suksese. Faleminderit shumë.